Dhe ne po i themi të rive që nuk keni nevojë me shku me liftu për kauza tuja, sepse kem historinë, e kem kulturën, i kem herojt tonë aq të mëdhaj, sa neve nuk na duhet as ideologji e huj, as heroj tuj, as besime të kota tuja, po na duhet besimi në venin tonë, në atdheun tonë. Ndërsa sa i përket misioneve, do thot, po, kemi, do thot, misione dashakëqija ndaj vendit tonë, të cilat ato investime që janë bo në vendin tonë, kanë qu të ri, mbi 500 të ri në lufta tuja, që nuk e kanë ditë për çka kanë liftu. Dhe ne po i themi të rive që nuk keni nevojë me shku me liftu për kauza tuja, sepse kem historinë, e kem kulturën, i kem herojt tonë aq të mëdhaj, sa neve nuk na duhet as ideologji e huj, as heroj tuj, as besime të kota tuja, po na duhet besimi në venin tonë, në atdheun tonë. Sot, shumë të ri neve po na ikun në perëndim, për shkak sepse venin disa politikan, disa investime tuja, ja kanë hup shpresën vendit tonë. Ne po dojmë me kthy shpresën në atdheun tonë, sepse ky vend ka prosperu, është zhvillu mbrenda 20 vjetë, 25 vjete, sa rastet njëjta në botë pak gjenë, por kur të mendosh dhe të këqysh aspektin tjetër, njerëzve ju ka marrë shpresa.